Lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti thotë se nëse nuk pranohet platforma e përbashkët, qeveri nuk do të ketë dhe vendi do të shkojë në zgjedhje të reja. Sigurisht që vendi në çon në zgjedhje të reja mos pranimi i platformës nga cili do subjekt, ka thënë Ahmeti për mediat nacionale. Ai ka thënë se fillimisht do të negocojë me Partinë e që ka marrë mandatin për formimin e qeverisë, VMRO dhe PMN. Në ndërkohë, drejtësia e Lidhjes Socialdemokrate e Maqedonisë po hesht Nikola Gruevski është shumë i qartë Bart. Ai thotë se Bashkimi Demokratik për Integrim është i vetëdijshëm se nëse vëmërot do ja është kundër, dy gjusia nuk do të bëhet. Shqiptarve të Maqedonisë nuk mund t'ju ndihmojnë se ka dy në të gjithë territorin e Maqedonisë, përfshir këtu Delçevën, Berovën, Gjevgjelin apo Kavadarin. Dy gjusi në të gjithë teritorin e Macedonisë dhe ka tonizim nuk mund të realizohet nëse vëmëro dhe pëmëneja është kundër. Në bashkimin demokratik për integrime din shumë mirë këtë, tha Gruevski. Nga në tjetër, analisti Selim Ibrahimi, me ndonë si janë në lojt dy opcione, qeveri e krizës dhe qeveri me jetë gjatësi dy vjeqare. Me që platforma e partive politike shqiptare, pra dokumenti për i përbashkët i nëshkruar në, në mes të shqiptare, edhe nuk është ashtë obligative për parë në Macedonase. Në gjithë një dojtë parë në turizën e besedimim sa, se si parti politike shqiptare do t'i vendosin në që qështjet. Dhe të njësa e përkerës zjedheve të aktiviti, zjedhe të tjera, të gjeza konshme, dojtë parë se pas formit të qeveris, sa ajo qeveri do t'i të qëndrushme dhe si do t'i zbatoj, a do t'jetë do me thonë qeveri reformatore apo qeveri e krizës. Nëse do t'jetë qeveri reformatore, atër i rësia saj sigurisht që mund të jetë deri në një fat dy vjeçar, nëse të qetë çeveri e krizës, atë sigurisht që mbërën e vitit mund të shohëm zjerët e tjera parlamentare. Mirë po, gjithë një dhe parë se si partit politike shqiptare këtu dhe të luajnë me parlamentit dhe nase, në pra adotime vëmëron, apo lësit të me, me lësit të më. Kryetari vëmëro dë pëmënes Nikola Gruevski pas ditën bajti takim me liderët dhe përvajcusit e partive politike nga koalicioni për një majqedoni më të mirë. Gruevski dje pranoj mandatin për formimin e qeveris nga presidenti Gjorgji Ivanov pas zjedeve të fundit të parakoshme parlamentare në të cilat vëmëro dë pëmënea, fitoj 51 mandate.